Bismillah ve salatu ve selamu ala Resulullah. Kemi të qarru për mos gjikim me liqët Allahot Azze ve Gjell, ato i krytëm, më thonë, tri dirë se i kemi kry, sonte du t'ja nisim e një temë tre, ndjekja e rrymave dhe grupime, rrymave ateiste dhe grupimeve jo islame. Të do t'i shtjellojmë se qëfar është sekularizmi, qëfar është kapitalizmi, qëfar është komunizmi. Këto rryma apo grupime janë kontradiktore në thënje dhe ide të tyre. Dhe më thonë, gjitha këto rryma, gjitha këto grupe, janë kontradiktore njëna me tjetërën. Për shembull, komunizmi është një rend që bazohet në mohimin e ekzistencës Allahut. Thonë, shteti ateist në botë cilë e ka qenë ma i pare, Shqipëria, apo? Shqipëria e Verhoxhës, dhe më thonë, ka qenë shtet ateist që e ka promovu komunizmin. Dhe komunizmi është një rënd që bazohet në mohimin e ekzistencës së Allahut Azza wa Jalla dhe luftimin e të gjitha feve. Nuk ka rëndësi, dhe më thonë, feja islame, mirë, por në përgjithësi feti ka luftu. Gjë që hidhet poshtë nga çdo mendje shëndosh. Kjo ishte sa e përket komunizmit. Ndërsa, sekularizmi, çka është? Sekularizmi i injoron, e injoron anën shpirtrore dhe bazohet tërsisht në anën materiale. Më thonë, në anën shpirtrore nuk ka asgjë, dhe çka bazohet në anën materiale. Për ta çdo sen është materializëm. Apo? Çdo sen është tekparja. Bën që jeta e njeriu të ngjasoj me çka? Me kofshët. Nuk kanë edukim shpirtëror. Thjesht vetëm materializëm, sikur kofshët nuk ka asnjë dallim mes njeriu dhe kofshëve te ky ligj. Pasi për të nuk ekziston një qëllim i lartë që mund ta drejtoj jetën e individit. Do thon, nuk ka një qëllim të lartë që mundet me drejtu jetën e individit. E kuptojmë çka është komunizmi, e kuptojmë çka është sekularizmi, që mirët mëna shpirtërore. Po është edhe një meselë tjetër. Është një meselë tjetër që futet në ligjet sekulare, thotë se sekularizmi feja është ndarë nga shteti. Do më thonë, shteti është me një anë dhe feja është me një anë, mënyrë individuale. Apo? Po është një meselë tjetër që nëse sekularizmi, politika, futet në fe, politizohet apo sekularizohet feja. Dhe kjo është rreziku i madh shumë. Është një lojë e madhe. Po edhe e kundërta, nëse mundosh në përmjet fes me fut në sekularizm, atër do të fetarizosh sekularizmin. Dhe paramendoj se qëfar fetarizimi mund t'i bëtë sekularizmin. Më thonë, që të dyat nuk bëjnë bashk. Më thonë, nëse bashkohen, nuk bëjnë bashk. Nëse janë të ndara, feja e ka sistemin e vetë, nërsa sekularizmi e ka sistemin e vetë, është diçka tjetër. Apo, njënim individuale, apo, më thënë, i krynë obligimet fetare, ndërsa kur të vjen që të përzihesh me sistemin sekular, nuk bën muslimani mu përzi si që për shembull grupacionet e ndryshme që futen në përmjet partive kinse islamike, me hi në sistemin sekular mu përzi, po, se te komunizmi nuk e lehen, komunizmi e ka veç një parti, partia punës që ka qenë, në kuhën e Enver Hoxhës, ndërsa, tek sistemi sekular, më thonë, mundohen disa grupacionet të ndryshme që në përmjet partive me hi në lojën e sekularizmit. Më thonë, me hi në lojën e kufrit, apo? Me hi në lojën e kufrit dhe ata do të bëhen sikur qiri që e ndes vetë vetën dhe ndoshta mund të jep të tjerve drit. Tani e kemi tek kapitalizmi. Qa është kapitalizmi? Kapitalizmi është një rend që bazohet në grumbullimin e sasisë sa më të madhe të pasurisë. Po, qëllimin e kanë sa më shumë me mbledh pasuri. Pa i dhënë rëndësi mjetit apo mënyrës. Po thonë është si lloj rregull makiavelist, apo? Do thonë qëllimi e justifikon mjetin. Po thonë nuk kanë rëndësi tek ata mjetet apo mënyra çysh më arrit tek pasuria. Me anën e secilës mund ta realizohet kjo gjë. Ekonomia e tij ngrihet mbi shfrytëzimin e vendeve të varfra, i mielin vendet e varfra, si dhe në përdorimin e gjërë të kamatës. I futin në kamatë, më thonë shtetet e varfra dhe i mielin, e cila qënë në shkatrimin e shoqërisë dhe individit. Njeriu që sa do pak e ka logjikën e shnos, apo besimin, nuk mund t'i pranoj këto rryma. Më thonë, nëse është në dorën e ti,
që mund të bëjë ndryshime, atëherë nuk i takon domethënë që ti pasoj këto sisteme. Por se ndryshimi siç bëhet, ne e kemi shtjelluar në derset e kaluara me dy fjalë, siç e citon edhe Sheh Albani, me dy fjalë: tesfiye terbiye, pastrim edukim. E pastron gjeneratën, pastron gjeneratën e muslimanëve prej akides, domethënë prej futjeve në akiden e muslimanëve, do të thotë prej devijimeve, largimin e mëkateve, apo dhe pastaj do të thotë me tërbije, me edukim, mi eduku atë gjeneratë të muslimanëve në këtë pastrim që po ua servon ti muslimanëve, domethënë të thjesht në përgjithësi, do thotë popullit. Këto rryma arritën që të deportonin në vendet islame fatkeqësisht. Fatkeqësisht janë mundu, më thonë që të futën, që të deportojnë në vendet islame, më thonë si që thash mundohen ka organizata të ndryshme që me mishe, me shpirt, mundohen të fusin sekularizm në, dhe thot, në pretekstin e lirive, apo lirive të njeriut. Dhe gjithashtu, islami i hedh posht edhe grupimet raciste dhe nacionaliste. Në më thonë pëse është i zi, apo tjetëri pëse është një ngjyrë tjetër, dhe unë jam një ngjyrë tjetër, nuk lejohet kësi racizëm. Po ashtu dhe nacizëm e pas, nacionalizëm. Edhe nacionalizëm nuk lejohet. Nuk ka dalim mes arabit dhe jo arabit, illa bi takva. Më thonë përvec se me devotshmëri. Thjesht devotshmëria është ajo që e ndon besimtarin prej jo besimtarit. Kjo, thjesht vetëm me devotshmëri duhet ta kemi parasysh këtë gjë, dhe nuk duhet të jemi racist e as nacionalist, saqë Allah Azhajal i ka përmend muhaxhirët dhe ensarët. Para mendoni, muhaxhirët dhe ensarët janë përmendur në Kur'an. Janë përmendur në Kur'an. Mirë, po kur kanë bo fanatizëm, ka dalë njëri dhe ka thonë, oju muhaxhirun, tjetëri ka thonë, oju ensar. Muhamedi alayhisalam, thotë, qëfar është kjo thirje gjahilie? Edhe pse në realitet, emri muhaxhir edhe ensar është i përmendur në Kur'an. Por se në momentin kur ata kanë treguar fanatizëm për fisin e vetë, apo për grupin e vetë, atëherë këtu ka ardhë thirja Muhamedit a.s. si thirje gjahilie, apo? Në thonë, është qështje shumë rëzikshme. Allahu Teala, qëfar thot? O ju njerës, ne ju krijuam nga një mashkull dhe një femër, dhe ju ndam në popuj e fise, me qëllim që të njeni me njëri tjetërin. Më thonë, që kjo është qëllimi? Thjesht ju ka ndam në popuj e fise që mu njoft me njëri tjetërin, dhe asëse që të luftonin me njëri tjetërin. Më i miri për jush, qëfar thot Allahu Teala, tek Allahu është ai që është më i devotshëm. Më thonë, është ai i cili është më i devotshëm, këtë thot Allahu Azza wa Jalla. Dhe po ashtu siç e transmetuam hadithin e pejgamberit alayhis salam, nuk ka dallim prej arabit dhe jo arabit përveçse me takva. Takva është me devotshmëri. Pra, pavarësisht nga kombësia, kombi apo raca, shumë çdo kom ki fjalë të ndryshme për kombin e vet. Për shembull, gjuhën turke është një thënie në gjuhën turke, ne mutlu turkim djene, i thënë. Sa i gëzum që të quhemi turk, apo kuptar, më thënë, kështu një loj përkëthimi të apojmë. Po ashtu edhe për shqiptartë, më thënë, e kanë, lalem të shfar kanë, por se, si cili kombë e mbron atë kombin e vetë. E mbron atë kombin e vetë dhe mundohet që të bëhet më i naltë, dhe më thënë, më superior ndaj kombëve të tjera, dhe kjo nuk lejohet, dhe thëtë nuk lejohet me fe. Pavarësisht nga komësia apo raca, njerëzit janë të barabart dhe kriteri në bastë të cilit duhet të gjukojmë për dikë e thamë se është devotshmëri, ja. Pejgamberi sallallahu alejhi vesellem çfarë ka thënë? E transmeton Tirmidhiu hadithin, thot: fanatizmi i ignorancës dhe mburje me preordjen e të parëve janë gjëra që i përkasin të kaluarës, ju ka thonë. Njeriu nuk duhet të gjukohet nga preordja e tij, por nga devotshmëria. Të gjithë njerëzit e kanë origjinën nga Ademi, i cili është i krijuar nga balta. Arabët nuk janë më të mirë nga jo arabët, përveç se me anë të devotshmërisë, këtë që thon. E transmeton hadithin Tirmidhiu. Ekzistenca e këtyre grupimeve e ka quajtur edhe përçarjen e muslimanëve, të cilët janë urdhëruar që të jenë gjithmonë të bashkuar dhe çfarë të bashkpunojnë me njëri tjetrin në kryerjen e veprave të mira. O ta'awanu 'alal birri wat taqwa
ولا تعاونوا على الإثم والعدوان بشبنوني نبون تميرا ذا مص بشبنوني نبون تكشيا كثون الله عز وجل ثوت الله تعالى ذا كابوني واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا كثون ذا كابوني تجيث بس لطارت الله e mosu përçani, thot Allah Teala, përkujtojni mirësi në Allah, i cili bashkoj zemra tuaja, pasi ishit armiq me njëri tjetërin, dhe u bët me mirësin e ti vlëzër, sura Ali Imran, ajeti 103. Po ashtu, pejgamberi sallallahu alaihi sallam, kur jemi tek ligjet, tek sistemet, thot Muhamedi alaihi sallatu sallam, kur muslimanët nuk do t'i zbatojnë ligjet e Allahut, a i do t'i bëj ata të luftojnë me njëri tjetërin. Prezente jënë këto lozni, apo? Jënë prezente. Sa parti jënë përshamë në sisteme sekulare, në sisteme demokratike. Luftojnë fitne në mezvete ka. Ka fitne në mezvete, shkatrime në mezvete. Se cili duke dasht me hypë në qeveri. Se cili duke bë fushat, kundër ati, duke shpiv. Ky tjetëri duke shpiv mbi këtë tjetërin. Më thonë, këto nuk jënë islame. Nuk jënë Islam. Nga ana tjetër, e transmeton hadithin Ibn Majah, nga ana tjetër ndjekja me fanatizëm e këtyre grupeve çon me kalimin e kohës në mospranimin e të vërtetës sado e qartë qof ajo. Ashtu siç bën edhe çifutët për të cilët Allah e mandruar thot, e kur thuat atyre besoni në atë që ka zbritur Allahu Kur'anin, ata thon ne besojmë vetëm atë që na ka zbritur neve, Teuratin. E ata mohojnë atë që erdhi pas tij, megjithse ai është vërtetues i tij. Suratul Bekara ajeti 91. Mushrikët apo i dhujtorët në kohën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam ju kundërvuan atij e nuk e pranuan të vërtetën. Do të thonë nuk e pranuan të vërtetën e Muhamedit alayhi salatu wasalam që i zbritke Kur'ani nga Allah azza wa jalla nëpërmjet Xhibrilit alayhi salam. Nuk i pranon të vërtetën, vetëm se a i ftonte në diçka që ishte në kundërshtim me ata që kishin vepruar babalarët e tyre. E qëfar e tha, Allahu Teala thot, e kur thuhet atyre, punoni ata që ka shpallur Allahu, ata than, jo, ne do t'i ndjekim ata atë rrugë që kanë ndjekur prindërit tanë. Suratul Bekara, ajeti 17. A është e njëjtë me disa njerës në kohën tonë, kur ti thuash, pasoje fjallën Allahu Azza wa Jalla, jo, ne kështu s'kemi pa. Ju po qitë një bidate, neve në thënë kinë se kemi ardhë me një fe të re me bidate, në realitet ata janë stërmbushur me risi në fe, me risi në fe. Më thonë, këta e kemi pa, bëne këtë synet pejgamberit të lesat të sabë, jo, një kështu nuk kanë bërë prinderit të angështu. Më thonë, i ka mashtruar shejtani lanetullahi alej, apo edhe nga pasimi i verbër, apo edhe nga ignoranca, apo edhe nga epshe, dhe thot, i kanë ndjekur këto devime, deri në takimin e radhës ku e kemi temën rreth pikpamjet e njerëzve mbi jetën e kësaj bote, subhaneke Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilejk.